Piramida e transformuar shëndrohet në habitatin e duhur për të pritur këtë javë ekspozitën Shëtitse Bi të Muzeut Maxi në Rom, lajme të mira gratë që ndryshojnë arkitekturën. Kjo ekspozit ka lindur nga një projekt më i madh i Muzeut Maxi që u realizua në vitin 2021, i kuruar nga unë Pipo Ciorra dhe Elena Motizi. Krahas arkitekteve gramë në zënë botë si Zaha Hadid, projektet e ekspozuara, videot, intervistat, balafaqojnë dhe inspirojnë duke rrugtuar përmes rrëfimeve të ndara në kapituj në vende të ndryshme. Drita bie edhe mbi katër arkitekte shqiptare. Valentina Pistoli është padyshim pioneri arkitekturës në vendin tonë. Valentina Pistoli është për nesh zaditi shqiptar. Dy objektet simbol që Pistoli projektoi në kohën e kufizimeve janë Hotel Tirana dhe Pallati Kulturës Aleksandër Mojsiu. Pa jo nguli piketat e qyteteve kryesore shqiptare. Duke bërë në qytetin e Tiranës, hotel 15 kaçi në zëmër qytetit. Është bërë në konkurs në dinin time. Unë atëre kam qënë studente në arkitekturë, sepse dhe unë jam arkitekte dhe kam djekur gjurëmët e mamas. Dhe ndër gjithë variantet që u prezentuan nga grupet të ndryshme, fitoj varianti i nënëstime i arkitekte Valentina Pistoli. U realizua edhe qëndron dhe sot, vëgja mirë si siluet, do me thëmë dhe si arkitekturë dhe si urbanistik. Gjithë sot si që keni parë, është ka dhe një zhvidim tjetër mrapa ti, por qëndron, ishte linja e parë vertikale më e lartë në shesh, konturoi sheshin dhe qëndroi në harmoni me gjithë objektet e tjera horizontale. Sepse Valentina Pistoli është autorja e pothuajse të gjithë apartamenteve të socializmit në Shqipëri, është ajo që ka sjellë në Shqipëri kuzhinën me aneks. Ajo u përkushtua, më kujtohet në fushën e banesave, sepse ka goxha ndërtime dhe projekte, komplekse banimi, që ka projektuar Valentina Pistoli në Tiranë, në tek bloku Misia, që quhet Ish bloku, është gjithë kompleksi tek Libri Universitar. Në Korçë, kompleks banesash, posta, stacione autobuzit, që ndërthuresh është shumë bukur me qendrën e qytetit. Ka bërë në Vlorë, ka bërë shumë banesa dhe meraku ishte që në atë kohë ekonomia ishte që duhet të bëshin të vogla ekonomike, racionale në Tojza. Por me gjithatë, luftoj dhe ajo ishte, shkonte dhe i pyeste vetë ambisat në shtëpi, problemet që kishin, si të organizonin jetesën, kuzhinën, aneksin që hyri më vonë. Në fushën e urbanistikës është përzgjedhur Shpresa Leka, një tjetër personalitet i arkitekturës në vend që bashkëpunoi në projektet e qendrave të qyteteve kryesore dhe dha ndihmës të veçantë edhe në legjislacionin e planifikimit urban. Mami ka punuar në Institutin e Projektimeve numër 1, fill pas përfundimit të studimeve për arkitekturë në Universitetin e Tiranës dhe në atë kohë ishte koha, unë mund të them, më e bukur e projektimit të vendit ton pasi çdo projekt hartoi me dorë. Pa teknologji, pa mjete, me një vëshërsi pa imagjinueshme për kohën tonë. Bija Irisi, po ashtu arkitekte, ndan me ne momente nga puna e saj. Mami ka punuar njësër projektesh urbanistike, qendra qytetesh, fshatrash, pothuajse në gjithë Republikën e Shqipërisë. Ndoshta në 2-3 variante, një për të cilën ajo është vlerësuar duke marrë dëshmimin e Republikës, ka qenë qendra e qytetit Vlorës. Ka qenë një zë kritike edhe në post-diktaturë për transformimet që mbi ngarkojnë dhe prishin harmoninë e objekteve. Ajo ka qenë shumë e vënë mas punës, mas rregullit, mas ligjit. Me gjithë presionet e mëdha që kishte, sidomos mas demokracisë, ajo nuk u tërhoq asnjëherë. Kishte presione nga më të ndryshme për të bërë në një shkelje, për të mbyllë në një sy, po nuk e bënte. Nuk e bënte për hir të profesionit. Edhe kur shikon të rreth e rrotën në një shkelje që kishte, kishin bërë i dhimbte shumë. Mund të tregoj një rast. Peshëshi Italia u bë një godin katër kaçe. Ajo ngriti zërin shumë fort, edhe ishe kundra asaj. Dhe koha e tregoj që ajo ishe një ndërtim Qibana, aty që u prish dhe shteti i kushtoi një 4-5 milion euro më duket, sepse ato i dhanë lejen, kjo nuk ishte dakord. Pavarësisht vështirësive, në vendin tonë, gratë premtojnë që do të dominojnë në arkitekturë. Me kënaqësi u them që prej 4 apo 5 vitesh në fakultetin tonë të arkitekturës, 80% e studentëve të regjistruar janë femra.
Kështu që mund themi që arkitektura, edhe kjo një emër femëror, fatikisht në të ardhmen do flasi gjuhën femërore, pra do jetë shumë më shumë femërore se ç'është tani. Krahas tyre ekspozohet edhe një pjesë e punës arkitekteve nga Kosova, Suade Dokomekuli e Shqipe Nixha. Ekspozita do të qëndrojë e hapur deri në 20 tetor. Gratë që ndryshojnë arkitekturën u realizua fal bashkëpunimit Institutit Italian të Kulturës Bashkisë Tiranë, Komunës së Prishtinës dhe Piramidës së Tiranës.